Në të njëjtën konferencë për shtyp, Aleksandar Vučić mori në mbrojtje djalin e tij lidhur me incidentin në Gjermani, ku tha se djali i tij u përfshi në përplasje me tifozët anglez në prag të ndeshjes Serbi-Angli. Siç shpjegoi presidenti Vučić, djali i tij u gjend aksidentalisht në një kafene ku hyn një grup fansa shqiptar sipas Vučić dhe më pas i sulmuan me karrige dhe shishe. Për mua është interesant fakti se policia gjermane ka kërkuar arrestimin e disa tifozëve serb. Nuk ka pas gjë interesante në lidhje me qasjen. Nuk e di se çfarë duhet të bëj dikush kur ju sulmojnë me karrige dhe shishe, tha presidenti. Vučić tha se për shkak të këtij konflikti nuk ka qenë sjellja një grupi tifozësh serb, por fakti se flamuri serb ishte vendosur në kafenen ku ndodhi ngjarja. Unë e dua dhe jam krenar për djalin tim, tha ai, dhe nuk e ka turpruar babain e tij në asgjë, përfundoi Vučić, ndërkohë që kujtoi se policia gjermane tha se në incidentin e ndodhur nuk ishte përfshirë asnjë shqiptar, por ishin vetëm tifozë anglez dhe serb. Ndërkohë Vučić i drejtua qytetarëve dhe duke u ankuar se shërbimet dhe mediat e huaja po punojnë kundër tij. Më kanë akuzuar si pengi Putinit, një kukull se bëj gjithçka në marrëveshje me ta etj. E pastaj lexuan se i kam shitur armë zoti e dikujt dhe disa prej tyre janë shfaqur në Ukrainë. E pastaj më thon, shiko Putin çfarë ka bërë Vučić, tha në fjalimin e tij presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić lidhur me deklaratën e zëdhënësit të Kremlinit Dimitri Peskov, i cili tha se Rusia do të shikojë të dhënat për furnizimin e Ukrainës me armë me vlerën e 800 milion eurove përmes vendeve të treta. Vučić tha se nuk është çështje që e sulmon Peskov, i cili është një intelektual i lartë dhe nuk është e mundur ta mashtrosh. Prandaj nuk kam reaguar, tha presidenti Vučić. Nuk duhet i përgjigjesh të gjithave. Familja ime është temë kryesore e tyre për 5 ditë. Ndaloni o njerëz, për çfarë po justifikoni? Sepse ne sigurojmë zhvillimin e një industrie të dedikuar, pra kujt dëshiron t'ia shesim? Ju thoni të përdoren në luftë. Pra, ku do të përdoren në shesh patinazhi dhe delfinarium, për çfarë tjetër përdoren granatat dhe raketat, tha Vučić, duke ju përgjigjur pyetjeve për qëndrimet e Moskës lidhur me mundësinë dhe ekzistencën e fakteve se Serbia i ka shitur armë Ukrainës.